بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، درس نفوند في اللوم تيما نري شايش تيما تلانا نزيد ونا انكرا يونش قاطني فاس سنتك في عمير صلى الله عليه وسلم وشكوين فاس روغن وستانديك مروغن تلان كاتشيناي سيلا تي براكتيسم bidatët, risit edhe gjërat e reja në fe, dhe se këtu sillen përçamje edhe ndasi mes muslimanëve. Edhe i morëm ajetët që autori sill si argument për këtë temë. Pasaj autori vazhdon me sill hadithe që flasin në këtë temë. Në radhë është hadithi i 88, i cili po ashtu na porositë që të kapemi mas sunetet pejgamberit sa sëmë dhe sunetet të khalifeve të drejtë që kanë ardhur pas pejgamberit sa sëmë. Edhe në tërheq vrejtën e në paralemron që mës të bijem në bidate, apo mës t'i pasojmë bidatet. Dhe thot autori, uan El Irbad ibn Sarija, radhiallahu anhu, kal. Thot Irbad ibn Sarija, Allahu që ati knashër me të thot, uadhana Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam e mëm uidhatën beliha. Thot një dit për gameri sallallahu aleyhi wasallam në mbajti një këshil të përkryer. Ona na këshilloj me një këshil të përkryer. Vajgjilat min hel kulub, va dharafat min hel ujun. Këshil thot për i cilës, zemra tona u dridhën, edhe sytë tanë lëtuan. Fe kale ka ilun, ja Rasulallahi, ka enneha me uhidhatu me weddin, fe ausina. Atër thot njëri, që ishte prezent atë, tha u i dërguar Allahot, si për tishtë kjo një këshil, për i dikujt i cilë, për na jep lam të mirën. Po e lenë jetën e kësaj bote. Përndaj në përësit me dishka. Fekale, usikum bi takvallah, wa sem'i wa ta'a, wa inkane abden habeshin. Atër për janë se më gandë, unë ju përësis juve që të keni frikë Allahën. Si dhe të dëgjani dhe të bindeni u dhejësit juaj. Edhe nëse është rabë prej Etiopis. Fa innehu me jëjish minkum, ba'di fëse jarah të ilafën këthira. Fëse dhe gjdo kush për ju që jetan pas me një kohë gjatë, ka me pa përqame dhe spajtime të shumë të armesin e muslimane. Fa alejkum bisun në ti, ma sun në til khulefaj rrashidin e lmehdiin. E kur ndodhë, thot kja atër kapëni pas sunetit tim, edhe sunetit të khalifeve që kanë qenë të drejtë dhe uvzuës, dhe i kanë uvzu tjertë në të trukë drejtë. Addu alejha bin në vajgjith, thot kapëni për këtë rrugë me dhëmbal të juaja. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, thot edhe keni kujdes prej gjërave të reja, perisive në fe. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Dhe se thot çdo gjë e re në fe, çdo inovacion është bidat, edhe çdo bidat është humbje. Thot rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu Ibn Majah. Thot këtë hadith e transmeton Abu Dawudi, Ibn Majah dhe Tirmidhiu, i cili thot se është hadith autentik. Wa fi riwayatin lahu, thot një transmetim tjetër që janë të Ibn Majah, thot laqad taraktum 'ala al-bayda layluha ka nahariha. Layliha ka nahariha. Thot ju kumblon juve në një gjë të bardhë, që nata dhe dita saj është e njëjtë. La yazigu 'anha ba'di illa halik. Pas me e thot, vetëm ai i cili është i shkatruar, devion edhe hum, po largohet prej kësaj gjë në bardhë në cilën janë komblon hum. Edhe vazhdo thot, wa me i ish minkum, fesera khtilafin këthira, ai që jeton për juve gjatë, kome po mësë fekimit shumë ta, thumë edhe ka rubim ana, pas ai thot për manet hadisi, ose pjesa e mbetur hadis. Kjo hadis, është hadis i njohër, është hadis i famshëm, dhe është hadis madhështor, nga se do thot mënyra se si pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka thon këto fjalë, edhe mënyra se çfarë ka dëshiruar pejgamberi sallallahu me argumentu për mes këtij hadithi, do tregon për një çështje shumë të madhe. Për një gjë shumë që ka peshë edhe rëndësi të madhe në fenë tonë. E që është se do thot besimtarët do t'i kapën sunetet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam rrugës së tij, edhe të largohen prej rrisive, prej gjërave të shpikura. Pra na paralajmëron që mos ti pranojmë këto gjërat e reja që hinë në fenë Allah subhanahu. Prandaj ky sahabi Irbad ibn Sarija, Allah qoftë i kënaqur prej tij, thotë
وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة. صد نيت ديت بيغامير صلى الله عليه وسلم نمبايت ني كشيل تبر كرير كشيلة ose mëngujdha që u përdor këtë në hadith, e ka kuptimin kur dikuj ja përkujton të urnat edhe ndalesat e Allahut subhanahu wa taala. Kjo quhet këshill. Dhe kjo këshill, ky sahabi po e përshkruan që ka qenë beligë. Na e përkthim që është këshill e përkryer. Po ka qenë e përkryer sa i përket shprehjes, mënyrës se si është shprehë pejgamberi, pra që ka zgjedhë shprehje dhe fjalë të larta. Po gjithashtu në kuptimin tjetër është që ka qenë këshillë fuqishme, ose i përket ndikimit që ka pas të sahabit, ka qenë aqë fuqishme, sa që kësë sahabi po e përshumë po thotë, vajgjilet min hëll kulub, va dharafet min hëll ujun, po zemra tona filluan të fërgëlojnë, po të drizën, edhe sy të anë lëtuar. Po kësë sahabi qëllëmisht po i përmenë spari zemrat që kanë fillu të drizën, pasaj syt që kanë fillu të lëtuar nga se zakonisht, kur syri lëtan, atëherë, kjo i këtë lutimi synit i parafrin, të thotë dridhja ose frika që njeriu e ka në zemrën e tina, frika prej Allahot e kështë mëra. Kjo gjithashtu nga tregon se sa zemrat buta kanë pas sahabet. Por në kjo kanë pas zemrat të ngurta, që që kanë shumë prej muslimonëve sa duse shumica atyne. Mirë pa to i kanë pas zemrat ashtë buta, sa që kanë mjaftu një këshil, kanë mjaftu një përkujtim, që ato zemra me njëherë t'i përgjigjen kësaj këshille, po t'a pranojnë efekte, ndikimin e saj, edhe kanë fillu të dridhen, të fërgëllojnë edhe, të thotë prej tyre pasaj, si shkak ose si rezultat ka ardhë lëtimi i syve. Po kjo të regon se sa ata kanë madhru Allahën, kanë pas frikë Allahën, edhe kanë doshtë Allahën dhe pejgamberin sënë Allahu Aliosën. Edhe fjala me ujdo, apo këshillë në fenë Allahës, përshinë përshin gjithë dijen. Po gjithë dijen që ka të bëjë me fenë Allah subhanahu wa taala. Çdo dije që jepet rreth fesë të Allah subhanahu wa taala është këshill. Nga se gjithë Kur'ani është këshill. Andaj kur janë këshilla apo vajzë që thonë tani në tekstet fetare, atë nuk veçohet ose kjo me këtë fjalën këshill nuk veçohen vetëm ato tekste që flasin kur na inkurajon neve me bë punë të mira apo do thotë kur na friksojnë dhe në tërheqë vrejten, mos me bo me katër, edhe punë të liga. Pashtu me këtë nuk veqon vetëm tekste që flasën rrëdhë gjenetet edhe gjehnemit, apo tekstet, apo këshilla që shuhën zuhdia, dhe më thonë që flasën rrëdhë, mos lakmis në jetën e kësaj bote. Mirë po i gjithë Kur'ani, e gjithë feja, e gjithë dija rrëdhë fejës të Allah subhanahu taala është këshilla. Argument për këtë është ajetin surën Yunus. Ajeti 57, ku Allah thotë, ja johen nasu, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi s-sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. O ju njerëz, po Allah subhanahu taala ju drejtohet gjithë njerëz. Juve ju ka ardhur një këshill prej Zotit juaj. Edhe shërim për atë që është në gjoksa. Po Allah subhanahu taala po e shum Kur'anin që e ka zbritur te pejgamberi son këshill. Edhe shërim të atyre smundjeve që njerëzit kanë në gjoksa apo në zemrat e tyre. Si do thotë është ozim dhe mshirë për besimtarët. Po i gjithë Kurani është këshillë dhe shërim për zemrat. Prandaj, Kurani përfshin çështje të shumta. Po që kanë, çështje kemi thënë derisa kalum, çështje që kanë bënë me dijen, pra çështje të akides. Çështje që kanë bënë rreth mënyrës se si na duhet të besojmë Allahun subhanet. Pastaj do të përfshin urdhat edhe ndalesat e Allahut subhanet. Edhe përfshin ajete të tjera që flasin ose na nxisin punë të mira edhe na tërheqin vetëm për punë të liga ashtu. Prandaj, Allahu qysh nga të regon Kurani edhe pejgamert të dërguarët e ti i kanë këshilu poplin e tyre. Po i kanë mojt vajz, i kanë këshilu. Për shambull, Allahu përmen në surën Araf, në jetën 164, kër fletë për Benu Israel, thëtë wa idhë kalet ummetun minhum lime të idhu në kaumen illahu muhlikuhum e u muadhi buhum adhamen shedida. Thëtë një pjesë e tyre, i poplit Benu Israelve, ju drejtuan këtyre që kanë qenë, do thot, besimtarë të mirë, do thot, që kanë qenë këshillus. Ka më pse po i këshilloni këta, cilët Allah subhanahu wa taala i ka shkatru, ose do t'i shkatroj me dënimin e ti, apo do t'i dënoj, do t'i ndëshkoj me një ndëshkim tashmë. Po këta besimtarët i kanë këshillu atë
pjesë të Bene Israilve cilët, dhe ne e dim që e kanë posë të ndaluar me punu të shtunën, edhe me gjujtë peshkë të shtunën. Edhe ta, dhe thot, kanë e kanë thuj këtë regullë, apo këtë ndalisë të Allah subhanët ala e kanë shkelë. Edhe këtë jetë po e shumë që këshilla që mos me shkelë kënë ndalisë, o shqujtë me uhidha. Andaj, për i kësa e kuptojnë a që, kër ne i urnojnë të jetë për të mirë, me bo punë të mirë, i kryu obligimit Allah subhanët ala, dhe kjo është këshilë. Kër ne i ndalon të jetë për i punëve të këshilë, për i me kate dhe kjo është këshilë. Kështu ka orë në tekstet fetare, në tekstet shëriatik. Kër neve tjertë jamësojmë dijen, ose një pjesë dijes të fejtë Allah subhanët ala, ose kër jamësojmë qështjet e akides, qështjet e besimit edhe kjo është këshilë. Nuk do të kuptohet pra që këshilla është vetëm çështjet që kanë të bëjnë me ato derset apo ligjëratat që janë prekse, do thotë që flasin për punë të mira e kështu me radhë. Mirë, po e gjithë dia është këshillë. Donë pse është këshillë, nga se nëse njeriu i pranon këtë dia në atë mënyrën më të mirë, atëherë patjetër ato do të ndikojnë në zemrën e tina. Patjetër do ta këshillojnë ato. Patjetër që në zemrën e tina do të mbillet ose do të lind frika edhe madhërimi për Zotin e ti. Pastaj, kur kjo këshilë ka qenë aq e fuqishme, po kjo këshilë që përjanë sëmja ka drejtu sahabeve ti, atër ata e kanë pytë. Ka thonë i dërguar, Allah, si kur tishtë të kjo një këshilë për i teje, po dikuj që po në aje plan të mirën, që shpeti ko më largu për i kësaj botë. E ati e do thonë aj që largohet për i kësaj botë, ose është ofër vdekjes, dhe unë ishte e lenë një amanet. Ajo ka kërku për pejgamberin, son ka thonë nala diçka amanet, na porosit. Atër pejgamberi sa son ka thonë usikum bi takwallah. O sem'i wa ta'ati wa in kana 'abdan habashin. Ju porosit që ta keni frikë Allah. Dhe ta dëgjoni dhe ti bindeni udhëhesit edhe nëse është rob Etiopias, rob prej Etiopis. Kto kemi veçim pas përgjithësimit. Nga se vet porosia pejgamberin që neve pas frikë Allahun, njëkohësisht e përfshin edhe frikën që mos me kundështu sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Epi kundështimet sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam apo rrugën cilën ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është kur njeriu nuk i bindet udhëheqës së tij. Po nuk e dëgjon urdhat e tij, nuk i bindet, largohet prej tij. Edhe kjo është, do thot prej kundështimit të sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Do mjafton njeriu me pas frikë Allahu subhanahu taala mos me kundështu sunetin në këtë pikë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam in kana 'abdan habashin, nëse është një rob Etiopias. Pse po thotë këto pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nga se në origjinë, në esencë, dëgjimi dhe bindja do të jetë për ata të cilët zgjedhën nga mesi i muslimanëve, udhëhesit të cilët zgjedhën nga mesi i muslimanëve. E nëse çështja vjen me zgjedh udhëhesit, pra i japet mundësia të thotë dietarëve të atij vendi me zgjedh udhëhesin. Atër u dhejë që e takon korejshve, fisit korejsh. Kështu ka unë hadithet shumë të. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, el aimmetu min korejsh. U dhejësit e juj janë prej fisit korejsh, ose do t'jen prej fisit korejsh. Po ashtu në një hadith të edhe ka thonë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, inna hadhel amra fi korejsh. Kjo qështje e takon korejshve, pra u dhejësia e takon fisit korejsh. La ju adihim ahadun illa kebbehu Allahu, këbëhu Allahu ala vajhihi, ose këbëhu Allahu ala vajhihi, ma e kamu të din. Thot, asë kush nuk i kundeshton, ose nuk mundohet mja omar këtë qështje, pra u dhejtsin kërejshve, veç se Allahu subhanu wa ta'ala, do të hedha ta me ftyr në zjarë të gjehnamit. Ose edhe këtë bot do të apostroj, do të hedhë për mbës. Mirë po thot, për deri sa ta u dhejtsit për kërejshve, e mbojnë fejnë dhe praktikojnë, e zbatojnë fejnë Allahu subhanu wa ta'ala, pra nuk lejohet tjerëve t'ja omarin ato. Një hadis këtër, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, La yazalu hadhal amru fi Quraysh, ma baqiya minhu ithnani. Kjo çështje vazhdimisht do të jetë te Qurayshët, po i takon Qurayshëve me konu hesht juj. Edhe nëse për tyre thonë besin vetëm dy. Njani për tyre do të më bëhet hesht. Po kjo është, kur çështja është me zgjedhje. Do thotë jo me zgjedhje, me votime, mirë po, po që i mbetet me zgjedhje dietarëve të atij vendi. Mirë, po nëse çështja është, do të ka ardhur aty sa dikush e ka marrë me forcë udhëheqësinë. Po me forcë ka ardhur edhe ka pushtuar në vend. Atë edhe kjo është
udhëjsi e lishme në fenë islame. Po vjen dikush me ushtrinë e tina edhe i pushton njerës, muslimant e një vendi, pra një muslimant tjetër vjen edhe pushton atë vend. Edhe pse në mesin e tyre ka dikush që është më i mirë saj, pra është prej Kurejshve, prap kjo i cili e ka arrit me më poshtë atë vend dhe më bëllë heqës me dhunë me forcë, është udhëhec, është e mirë që duhet ta dëgjojmë dhe duhet t'i bindemi. Edhe nuk lejo dhe thotë që më qu këndër tina me bëkër ngritje. Pavarësisht, po ashtaj pikurejshva, nuk është pikurejshva. Pandaj të helusunajte dhe gjemate, udhëhecësia është dy lojë. Po që është tha më lartë, arabisht shuhet vëllajet u ikhtijar, udhëhecësia, ose udhëhecësi i cili zgjedhet prej, djetarve edhe njerëzve të menshëm të ati vendi. Arabisht shuhet ehlul hilli wal aqd, atyre cili u takën me zgjedh udhëhecësin, po djetarë të ati vendi që janë turtë edhe janë të menshëm. Pra ata e zgjedhin atë i cili e meriton tjetë udhëheqës, pra i ka cilësit, i ka atributet udhëheqësit, të thot plota, pa që është ta me kanë Kurejsh, me kanë djetare, me kanë i fëqishëm, pa që ka mundësi dhe është në aftësit e tina me udhëheqë shtetin, njërham kalla, me ndihmu fejnë Allah, s.a. me kanë i shëndosh, mos me pas të meta trupore, pa mos me kanë që nuk dëgjona, pa nuk sheh, e kështu më ratë. Kjo quhet, udhëheqësi e zgjedhë, po që e zgjedhë në djetarët e ati vendit. Kështu ka me pru sahabët, shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kure kanë zgjedhë Abu Bekrin, ose kure Abu Bekri ka porosit që pas ti me kanë udhëheqës Umeri radiallahu. Po ashtu, do thotë mas vdekjes të Umerit, kanë qenë gjasht pej sahabëve, shokët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që e kanë zgjedhë Uthmanin, se khalifet muslimanve. E dyta, është Velajet u të gëllup që tha maharët, udhëhecësia që fitohet me forcë. Po kjo është një udhëhecësi që nuk i përmbush të kushtet që i përmanë maharët. Mirë po njeriu, ose dikush e arrin ato me forcë. Imam Nevevi, Allah më shëroft, në librën e tina, Minhajut Talibines, i spjegon disa prej kushtet që do të mi pasë udhëhecësi. Po të shortul imami, kovnuhu musliman. Kushtet e imamit udhëhecësit është që ajt jetë spari musliman. Mukellefen, tjetë në morë të arri, do thot pjekurin. Hurën tjetë i lirë, jo robë, sklav. Dhe këran edhe tjetë mashkull. Kurejshien, tjetë për i fisit kurejsh. Mujtëte hiden, pra tjetë djetarë, që i ka mendimet e tina rrëth qështjeve të fesë. Shugjahan edhe tjetë thot trim. Dhe rajin, vësëmën, vëbësarin, vënutkin. Pa që ka mësim, mi dhanë opinionet e tina, mendimet e tina, po din me analizu gjërat e kështu më radhë, thot që të ketë dëgjim, shikim edhe të ketë mësi me folë, po mos ketë pëngesan të folë. Va të nakit u limamet u bilbeja, edhe thot udhëhecësia atina jepet duke jadhon bejan, pra zotimin për besnikri. Va lë asahu beja të ehli lë hilli, va lë akti min lë ulema, va rrua esa. Va vëgjuhun nas, va vëgjuhin nas i ledhine jetë jesëru i stimaahum, va shortu hum sifat u shohullë. Dhe të me e sakta për djetarëve është se këtina që të bejan, pre që të zotimi për besnikri jadojnë, ata udhëheqësit të ati vendi, pra djetarët, paria, e kështu më ratë. Edhe tjerë që prezentojnë për njerëzve të thjeshtë e njerëzve të rëndomët. Ata thjerë, thotë madje mjafton që tjenë vetëm si dëshmitar. Kjo është njëra parë, pra që zhjetë. Thotë, vëbis të khla fil imam. Apo metoda dytë është, thotë, kur udhëheqësi para prak e lenë ato, e porosit që këtë jetë udhëheqës mas meje. Qysh ka vepruar Abu Bekri me Umerin, radi Allah. Fela u gjua ilë lë emru shura bejnë e gjemrin, feke isti khlafin. Fejar të dhaun e ehaduhum. A nësë atë qështja mbetet, një grupi që ata ta shqyrtojnë, ata diskutojnë më styre, të kshilojnë më styre, atëherë sa të kjo është njëjtë, si kurse amanet ose porosia që alen udhëheqësi para rendës. Qysh tham të, e ka të njëtën, njëtën dispozit, pra është e lishme, dhe thot ata zhjithë njëtë që dhe ju përshtatët ose me cilin janë të knashen më shumë. Edhe me to dhe atë e thot, vë bistila in gjemin shurut. Ose thot, kur dikush arrin, të hëtë me pushtu një vend. Kur dikush arrin me pushtu një vend. E nësë dikush arrin, pra udhëheqësin me forcë, e merë udhëheqësin e shtetin e forcë, atë këtë ata që janë aty, e kanë për obligim ju bindë atina. Kanë për obligim me dëgju. Edhe ati i takojnë, drejtat e imamit udhëhecit të plota.
sigur se për udhëhecin prej Kurejshve. Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po thotë këto, uajn kane abiden habeshin, edhe nëse arab etiopias, ti do të më dëgju dhe më ju bind. Pra dhe se vjen qështja dhe aty, sa që më udhëhecin njerëzë, jo që nuk është prej Kurejshve, mirë po nuk është heç për fisa arabe, është për një vendit tjetër, është për Etiopis, madhja nuk është për njerëzve që kam pozit në shoqëri, po është për njerëzve që do thot janë të për u në shoqëri që është sklavë ose robi. Pra po dhëtë për janë sonë dëgjajë dhe bindë, dëgjajë ati dhe bindën. Pse? Kase qëllimi i kësaj që ne do të ta dëgjojmë dhe të bindëm i udhëhecit është që për mes unitetit edhe bashkimit rreth një udhëheci, arrit edhe bashkimin në fe. Po është një lidhje e ngushtë, e madhe dhe e ngushtë që nuk shputet kur mes bashkimin në fe dhe bashkimit rreth një udhëheci. Po nuk ka mundësi që njerëz të mu bashku rreth fes, veç atëherë kur bashkohen rreth një udhëheci. Nëse nuk kanë një udhëheci, atëherë kanë me pas përqamje dhe ndasi dhe në fe. Edhe në anën sjelltës. Sahar që njerëz përqahen edhe ndahen në fe, kanë mu përqahen dhe kanë mu ndahen rreth udhëhecit. Po këto janë dy gjëra ndërlidhur me njëri tjetrin, dhe të shpashkëputura, nuk ndahen ato. Po nuk, pra nuk ka mundësi që njerëz të përqahen rreth udhëhecisë. Pra nuk kanë, nuk pajtohen se kush me qenë udhëheci tyre, veç se do thotë kanë ndodhur që ata kanë pas përqamje edhe në fenë Allah subhanahu teala. Pas kanë pas bash. Secila çështje përfundon te tjetra. Secila prej këtyre dyjave e tërheq ose e sjell se rezultat tjetër. Prandaj nuk ka dyshim se kjo fjalë e pejgamberit sa son është një porosi shumë e madhe. Madje është porosia më e madhe që pejgamberi sa son ja ka lënë sahabeve. Nëse përmisimi i fes, pra arrihet atëherë kur njëst i përmbahen edhe ju bindën udhëhecësave tyre. Që shkallë një hadith tjetër që e transmeton Ubadim në Samit, dhe cilën e përcjell muslimin në sajnë në ti, thot, që ju do t'i bindën udhëhecësave illa antarau kufrën bëwahën, indakum min Allahi fihi burhan. Thot, ju do t'i bindën udhëhecësave deri sot shihni të ata një kufër të qartë. Po është aq i qartë kjo kofër, është aq i pastër, sa që nuk ka kur farë mjegullije rëstina, nuk ka kur farë dyshim, nuk ka kur farë pashërtësia. Thotë, kur të sheni kështu atër, ju keni argument, keni provë, kur dilni para Allahu subhanahu wa ta'ala, që do thotë, e keni kërku, ose e keni pasë qeshme me kërku dorëheshjen e tina, ose largimin e tina. Vedëm atëherë kur sheni një kofër të qartaj, është aq i qartë, sa që nuk keni kur farë dyshim rëstina. Po edhe nëse ndodh kjo që të udhëhecin me pas, atëherë nuk është, që thonë dietarë, nuk është obligim gjithçysh ato me largu. Mirë po është e lejuar. E pastaj a do thonë njerëz ngritën kundërtim me largu apo jo, kjo varet prej dëmit edhe dobis. Nëse dobia është më dëmi është më i madh, do thonë kur njerëz ngritën në kur ngritën kundërtina, edhe e largojnë edhe pastaj ndodhin pasojë, edhe ata analizojnë situatën dhe shohin që dëmi është më i madh, atëherë nuk ju lejohet më ngrit. A nëse nuk dolin do thot domet shumë të ose pasojt shumë të atëre kanë të lejuar. Pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po thot, pse po e lën këtë porosi nga se thot fa innahu man ya'ish minkum ba'di fa sayara ikhtilafan katira. Nga se thot çdo kush prej jush, prej dojtë vasallëve që jetoni kohë gjatë pas me, ka me po khilaf, përqamje edhe mos pajtimet shumë të në umetin të. Pa qëllimi është, ka pas khilafin çështje të fes, mos pajtimin çështje të fes, po edhe mos pajtimin e çështje të udhëheqësisë. Edhe kështu ka vërtet ka ndodhur pas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ka pas mos pajtimin çështje të fes, çështje të udhëheqësisë, çështja të drejtave të njerëzve. Ka pas gjithmonë mos pajtimin mes njerëzve. Mirë po, cila është zgjidhja për këto? Po çka duhet të veprojnë muslimanët nëse ndodhin këto fitne, ndodhin këto mos pajtime? Zakonisht pejgamberi sa son kona ka paralajmëru për në tarmë që kam ndodhur një gjë e keq ose kam ardhur në situatë rond, na ka tregu edhe zgjidhjen ose derën. Për nga duhet na me dal prej këtyre fitneve ose cila është ajo gjëja që do thot i shum këto fitne. Ata thot pejgamberi son kur isheni këto, mos pajtimi thot fa aleikum bi sunnati. Ata në kësi rast thonë kapuni pas sunetit. Po kur ishin që nesë kanë fillu të përqohen, kanë fillu të ndohen, kapuni pas sunetit tim.
وسنه الخلفاء الراشدين المهديين edhe sunetin e halifeve drejt udhëheqësave drejt që do të vinë pas meje pa që ndjekin sunetin e pejgamberit sa ja nëse kthehemi te suneti i pejgamberit edhe suneti e halifeve shumë që do të thonë të dyja këto rrugë neve na urnojnë që u bashku rreth një udhëheqësi jo me pas përçarje jo me pas ndasi pa ndalojnë që njerëz mund ndalojnë përçarje pa na urnojnë që gjithashtu në gjitha ato fjallë që i ka thonë pejgamberi, ose se halifet e drejtë që kanë ardhur mbas tij, e shohim që ata na kanë urnu që mi ju përmbajt sunetet pejgamberit. Edhe na kanë ndalu prej bidateve, na kanë ndalu prej gjëra të shpipura në fe. Po ashtu, do thot, ato fjallë të tyne na urnojnë që u pajit sa ma shumë me dije të dobishme, edhe me veprat mirë. E bëjmë sa bëhat, kur përdojnë e përshku se sa fart ne do të kapim pas sunetit i dhe sunetit halife dhe drejt, thot, addu alejha bin në vajgjith. Kapëni, pas këty, në këtë, pas saj rrugë me dhëmbal të juaj. Po në vajgjith, djetarë të nëllon mos fajtime, mos e mendime ndryshme se, cila pjesë e dhëmbë quhet në vajgjith. Disa kanë thonë dhëmbal të fundit, disa kanë thonë janë këta dhëmbë që i thojmë në dhëmbë shysë ose dhëmbë të synit. Qëllimi për kësaj është me tregu se ti duhet u përpjek shumë në sunetin e pejgamberit, me pas vëmendje, me u interesu për sunetin e pejgamberit, me mësu ato. Me punu me këtë sunet pejgamberit, sikur dikush i cili e ka kap një gjë me dhëmb, edhe do thon nga frika që mos më ikë ka kap aq shumë me dhëmb sa që nuk e lëshon fare. Sot kështu duhet ju të kapni pas sunetit pejgamberit. Po bëna tregon se çfarë pozite edhe vendi të lartë ka sunetin e fenë Allahu subhanahu wa taala. Pasaj rëndësishëm është. Pasaj për nga mesëm për në paralemron që pa tjetër kome pas, do thotë rristi, kanë mendohë bidatën e fejnë Allah së metë. Në që është ndryshme të fejsë, edhe për në ndalën për tjënë, pa të vajjakëm e muhdethat i lëngur. Edhe keni kujdes, më zbini edhe më zveproni gjëra rristi në fejnë Allah së metë. Po kjo të regonë se saj rëzikëshëm është bidati, mëse gjëra të reja në fejnë. Sa që për nga mesëm e këtërhejsh vejtën sahabeve, ende pa ndodhë ato. Edhe në pandohë këto bidat e kanë kini kujdes, ato të ndodhin, mirë për jo, kini kujdes, edhe në runu për tyne, mësi pranani ato, mësi veprani këto bidate. Pa qëllimi me gjera të reje që ka orë këto muahide, tha të risit në fe, pa jenë për qëllim risit në fe, dërsa risit që vjen në qështjet e dunjas, këto nuk hinë në këtë hadis, pejgamberi sot. Pa gjera që njës t'i shpikin, gjera të reja, inovacionet që kanë bëjnë me çështjet e kësaj e jetës së kësaj bote, atëherë këto janë në dobit njerëzve. Po janë interes ose hin në atë rregullën që në Islam quhet al-masalih al-mursala, po interesat e pakufizuar. Po shariati nuk i kufizon ato. Përderisa nuk janë dëmshme për njerëz edhe për fenë e tyre, atëherë ato i lejohen. Pra nuk janë këto prej bidateve që janë të nënçmuar në Islam. Ngase po, piksojme kuptojnë që risit janë dy loje. Po, janë risit në fe, e këtoj ka ndalu për nga mesëm. Po, piktyre nga ka tërhesh vetën, nga ka paralimu. Ka sektojnë bidate. Po, të jaku më muhdethati lëngur. Kene kujdes për qështjeve treja, risit. Po, në fe. Pse nga se dhëtë, fe inna kulle muhdethet e në bidat. Nga se gjdo risit është bidat. Po, është bidat në fe në Allahs. Edhe risit, nga thotë, loj dy të risit janë risit në qështet e kësaj bote. Për shembull, mënyra ndërtimit, mënyra të ushqyerit, lloje të ndryshme të ushqimeve, mënyra përpara që ka ndodhur për shkakun kohën e Omerit, do thotë që janë shpik gjëra të reja ose metoda të reja botimit librave, të asaj regjistrimi i do thotë banorëve, mënyra se si kanë sistemuar dhe rregulluar çështjet e shtetit, e kështu me radhë, këto nuk kanë qenë kohën e pejgamberit. As kohën e Ubekit, mirë po, kanë arë si risi, si gjëra të rejën kohën e Omerit, në fillim të khilafetit të Omerit. Pasaj ma vonë ka shku, të thotë duke u përparu dhe ma shumë, ose duke u zhvillua ma shumë këto gjëra. Këto pra nuk janë për risive në fejt, këto janë të lejuara. Po qëllimi me këto risi janë vetë në fejt. Pra ndaj, disa prej njerëzve, pra, kanë sjellë dyshime, ka thonë që ka prej risive që janë të lejuara, ose janë dhe thot bidate të pëlqyshme, nga se i ndojnë bidate në dy lojnë, bidate të ndalume dhe bidate të mira dhe bidate të këqia. Edhe kanë argumentu me fjallë të Shafiut, imam Shafiut, Allah më shëroft, në cilin e përcjell Bejhekiu,
në librin e tij Al Menaqib, e cila ka thënë se errësitë janë dy lloje, errësitë e lavdruara e errësitë të nënshmuara. Mirë, po qëllimi i Imam Shafiut nuk ka qenë me shpjeguar këtë hadith. Pra ka folur mirë për gjithshme. Për errësitë që kanë ardhur te njerëzit. Ka prej tyre që janë errësitë të lavdruara, e këto janë pra errësitë në fe. Errësitë në dunjë, në jetën e kësaj bote. Po janë errësitë nënshmuara, pra këto janë Rrisit në fe. Prandaj, në si pas disa transmitime, Imam Shafia ka sëru këto. Ka në aje që është përputhje me sunetin, është e lavdruar. Aje që është këndështi me sunetin, është e nëshmuar. Pra, Imam Shafia me këtë ndari nuk ka dasht me ndari sitë që më përmend këtë hadith pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallam. Pra, thjesht, pra hadithi për nga sëqaron e me, nga shpjegon se rrisit cilat janë të nëshmuara, janë vetëm rrisit që kanë bëjnë me fejnë Allah s.w.t. E pasaj, djetarë thonë se gjdo kush i cili e braktis në sunet pejgamberit, thonë ai veç se ka shpik, ose ka sjell një risin fejnë Allah s.w.t. Po është e njohur fjallë e selefit, që nga thonë, men ma të rëve ka komë në sunetën, illa ahdethu bid'a. Sa arë që një popull, ose disa njerëz, e kanë braktis një sunet pejgamberit, veç se thonë, në vend ti e kanë sjell një bidat, e kanë sjell një gjëtërin një bidat. Pra kur pejgamberi thot këto fa inna kulla muhdathat bid'a, nga se çdo risi është bidat, për qëllim pra që sa më janë risit apo bidate në fenë Allah subhanahu teala, pastaj thot ma kulla bid'atin dalale, sa ta tërë ta dini se çdo bidat është në dalalet, pra çon njëri në humbje. Po këto pejgamberi po e përgjithson. Çdo bidat është në dalalet, pra nuk ka bidate të mira dhe bidate të këqija. Gjitha bidatet janë në nënshmuar. Gjitha janë në humbje. Gjitha thot njeriu në devion të për rrugës drejt. Mirë, po ka disa raste, për shembull, që të fjalët e selefit e shohën për disa vepra që i kanë quajt bidat. Për shembull, jo dini rastin kur Umeri radiallahu anhu, bashkimin e muslimanëve rreth një imami për namazin e taravive, e ka quajt bidat dhe ka thonë ni'matul bid'a hadhihi, so bidati mirë është kë. A ka pas për qëllim Umeri që ka bidate të mira në fenë Allah subhanahu teala që lejohet me tru risin fenë Allah, nuk ka qenë kjo qëllimi i Ibn Umerit. Mirë, po qysh e shpjegon Ibn Kathiri në tefsirin e tina thot, wal bid'atu ala qismayn. Bidati është dy lloje. Taratan takunu bid'atan shar'iyyan. Nga një herë thot është bidat në fenë Allah subhanahu teala. Qysh thot ama lart. Ka qoulihi fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalal. Thot qysh po thot më asum këtë hadith më lart. Që e lezumna, gjdo risin është bidat dhe gjdo bidat është dalalet. Vatarëtën të kunu bidatën lugavije. Mirë, për nga një herë thot me bidat është për qëllim, do thot risia në aspektin gjuhësor. Edhe pasaj e sjellë si argument kërë fjallë në omerit. Pa qka është qëllim në aspektin gjuhësor? Po gjuhësisht bidat është kër dikosh e vepron një gjë që nuk ka pas shambull para prak. Edhe do thot muslimanët nuk ufon kohën e Abu Bekrit pas një imami taravit. Prandaj për muslimanët e asaj kohe kjo ka qenë një risi. Prandaj Umeri ka thonë në këtë kuptim. Do thotë që kjo nuk ka deri tash muslimanët nuk ufon pas një imami. Prandaj kjo është një gjë e re e mirë. Mirë, po kjo nuk është do thot bidat në fenë Allah subhanahu teala, nga se ne kush e dim vetë pejgamberi sa thon gjatë jetës tina, do thot i ka fol taravit ose namazën në natës me xhamat. Disa në të rësht me shokët e tina, pra me shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këdhe kjo nuk është një gjithë që nuk ka pas bazë të fe. Mirë, po ka qenë e resa i përket kohës pas vdekjes pejgamberit. Po, në kone u Bekrit nuk e kanë vështu, pasaj në kone u Merit njërës një të burës një imami. Në një transmitim tjetër, e pam që pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thot, lëkat të rëk të kumë alel bejda, ju kam lanë juve në një gjithë bardhë. Pa qëllim është një fe, edhe argument qartë. Thotë, është aq shumë është i qartë, sa që do thotë është sikur se i bardhë. Po, thotë, lejlu hake në herja, nata saj është sikur se dita. Po, qëllimi kësaj është shpjegojnë djetarë që nuk ka mundësi dikush me sjellë dyshime rreth fesë të Allahut subhanahu teala. Po, me sjellë dyshime rreth fesë të Allahut subhanahu teala është njësoj sikur se kur të largohen këto dyshime rreth saj. Po, për këtë arsye person po thotë, nata asaj ose kurse dita asaj. Pra shumë është e qartë. Aq e qartë, edhe me argumente me prova të forta është feja Allahu subhanahu teala, saqë nata dhe dita asaj janë të njëjta, pra janë të bardha krejt. Prandaj, nëse feja Allahu subhanahu teala është kaq e argumentuar, do të me prova dhe dëshmi të qarta, atë çysh ka mundësi që njeriu të largohet prej saj, që njeriu
shpik bidate, që njeri ju cjell gjërat shëmtuara dhe gjërat në shmuara finalat. Për që shko mësi për janë, për janë, pasra, për të la jazigu anha, ba'di illa halik. Pas meje, vetëm aj që është i shkatruar, po që është pasu si tekave tina, pasu si i mendimi tina. Vetëm kjo, do thot, devijan edhe largohet me i fest Allahu subhanahu taala. Po nuk ka mësi njeri, do thot, me menje shëndosha dhe me zemër, me qëllim mirë që të largohet prej fejst Allahu subhanahu taala, po prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj vazhdon edhe një hadith tjetër, autori që është hadithi 89, i cili tregon se udhëzimi më i mirë është udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po Muslimi an Jabir radhiyallahu anhu qalt, thot Muslimi transmeton se Jabiri radhiyallahu anhu ka thonë, qale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thonë, amma ba'du, po këto fjali ka thonë para çdo fjalimi pejgamberi, ose në shumicën e rasteve, jo para çdo fjalimi, por në shumicën e fjalimeve që i ka mbajtë, pejgamberi i ka paraprimë këto fjalë. Ka thonë, fa inna khayra al-hadith kitabullah. Po fjala më e mirë është libri i Allahut. Wa khayra al-huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kurse udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Wa sharru al-umuri muhdathatuha. Kurse gjërat më të këqija janë risit në fenë Allah subhanahu taala. Wa kullu bid'atin dalale. Sot edhe çdo bidat, pra çdo risi është dalale. Komentimi këtij hadithi është se çuç kemi thënë më herët, besimi në Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është prej bazave të fesë. Ja si e kuptojnë ai që kjo është prej bazave të imanit, prej bazave të besimit, e kuptojnë prej dy këndvështrimeve. E para është se ne kur e besojmë pejgamberin sa më si dërguar i Allahut, atër kjo është një prej dy pjesëve të shahadetit. Ne po themi la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Është pjesa e dytë e shahadetit që është, do thotë, shtylla e parë e islamit, edhe gjithashtu pasaj edhe te imani, të do thotë të prishtila islamit. Kurse në këndvështimi i dytë është se kjo hynë, në thotë besimin e pejgamberit, hynë në besimin, ose shtyllën që ka të bëjë me besimin në pejgamber të dërguarit e Allahut. Pra që është atë Allah në surën Bekare, në jetën e fundit, 285, amen ar rasulu bima unzi lejlehi min rabbihim ul mu'minun. I dërguarit e besimtarët e besuan atë që i zbriti, pra shpallën që zbriti prej Zotit ti, prej Allahus fatar. Kullun amene billahi wa me laiket hi, wa kutubihi, wa rasulihi. Gjdo njërë bëjtyre thot e ka besu Allahun, me lekt e ti, librat e ti, edhe të dërguarit e Allahut, të dërguarit e ti. Pra ndaj, aj që pretendon se i beson të dërguarit e Allahut, pra që e ka plëcu këtë shtyllë të imanet, atër pa tjetër, do thot aj e beson edhe vullën e gjithë hyrët të dërguarit që është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Më herët ne kemi sharu se si do tjetë besimi në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E kemi thënë se prej besimit në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam është edhe pasimi sunit të tij. Me ndjek rrugën e tij. E besimi më i plot, po atëherë kur ne arrijmë të plotësu pjesën obligative të besimit në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam është atëherë kur ne nuk i dhojmë përparësi mendjes tonë para sunetit të pejgamberit. Edhe nuk i dhojmë përparësi opinioneve dhe mendimeve tjera para asaj me cilën ka gjiku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ose nëse është një gjë për cilën pejgamberi son ka gjiku, edhe ajo na tregon në mënyrë të prerë që pejgamberi son ka gjiku në këtë mënyrë, atëherë askujt nuk i lejohet me kundërshtu atë gjykim të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Qysh ka ardhur në surën Hashr, në ajetin 7 thotë: "Wa ma ataakum ar-rasulu fakhudhu, wa ma nahaakum anhu fantahu." Atë me cilën jo ja, pra ju urdhon i dërguari të ju merrni. Punoni me të. Dhe prej asaj që ju ndalon, ju largohoni. Po ashtu vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, pa qysh e pom këtë hadithin që e sjell autori, amma ba'du fa inna khayra al-hadithi kitabullah, fjala më e mirë është libri i Allahut, wa khayru al-huda huda Muhammadin sallallahu alajhi wasallam. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Pra udhëzimi më i plot, udhëzimi më i ndershëm, më i vlefshëm, rruga më e drejtë, do më rruga më madhështore është rruga, pra udhëzimi dhe rruga në cilën ka qenë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Prandaj nëse dikush vërtet beson se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam është i dërguari i Allahut, edhe ky iman, ky besim i tij është plotësuar në zemrën e tij. Pra ky iman në të dërguarin e Allahut, në pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ose në Muhamedin se i dërguari që është plotësuar në zemrën e tij, atëherë nuk ka mundësi ai me kundërshtu sunetin e pejgamberit.
Nuk ka mundësi me kundështu sunetin e pejgamberit. Nëse dikush ndodh dhe kundështon sunetin e pejgamberit, atëherë kjo tregon se imani i tij është i dobët. Nga se ashtu qysh imani shtohet edhe paksohet, që kemi thonë, po ashtu edhe imani, besimin e të dërguarit, e Allahut shtohet edhe paksohet. Dhe rrjedhimisht edhe besimin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, i Allahut shtohet edhe paksohet. Po shtohet kur ne e shtojmë pasimin e tij. Po sa më shumë që ne shtojmë pasimin edhe ndjekjen e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, rrugës tij, në sunetin e tij, aq më shumë na shtohet imani në pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, pasi i dërguari Allahut. E nëse ne e kundështojna rrugën e ti, ose pejgamberin, pra sa ma shumë që ne e kundështojmë rrugën e ti, aq ma shumë në paksohet, dhe thot, besimi në pejgamberin, ose në Muhammedin, si dërguar i Allahot. Gëse e dim që i start të imanit, pra besimtart nuk janë njëjtë, sa i përket originës të imanit, nuk janë të barabart. Dikush e ka imanin, dhe thot, ma të lartë, dikush e ka imanin ma tullë. Po qëllimi i këtyre haditheve që i sjell autori, Allahu mëshiroft, është të më sqaroj neve këtë parim ose këtë bazë për cilën e ka sjell këtë temë. Pra që na nxit, edhe na shtyn, edhe na inkurajon që neve të ndjekim me pasu sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe me pas kujdes mos me kundërshtu këtë sunet. Mos me kundërshtu rrugën që ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. E pastaj autori vazhdon sjell edhe hadithe tjera për cilat inshallah do të flasim në dersën e ardhshëm. Allahu alem, sallallahu alejhi wa sallam Muhammed وعلى آله وصحبه وسلم.